Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala al-jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm dhe shpëlotit, falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhruar. Paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Në ajetin 33 të surës Fussilat, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. E kush flet më bukur se ai që i fton njerëzit drejt Allahut, bën vepra të mira dhe thot: unë me të vërtet jam musliman. Për sot, inshallah, do flasim për rreth temës fjala dhe ndikimet e saj në jetën e njeriut. Fjala është një prej dhuratave më të mëdha të Allahut për njeriun dhe ajo ka një ndikim të madh në jetën e tij, në jetën e njeriut. Fjala është në dy lloje, fjala e mirë dhe e keqe. Të dy këto lloje të fjalës, Allahu fuqiplot na i përmend në Kuranin e shenjtë pikërisht në surën Ibrahim, në ajetet 24 deri në ajetin 26, ku thot: Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibah asluha thabit wa far'uha fi as-sama' tu'ti ukulaha kulla hin bi idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض وما لها من قرار. Shembulli i fjalës së mirë është si një pemë e mirë. Rrënjët i ka të forta dhe degët i ka në qiell. Ajo jep frytet e saj në çdo kohë me lejen e Zotit të saj. Allahu u jep shembull njerëzve që ata të mendojnë, dhe shembulli i fjalës së keqe është si një pemë e keqe, e shkullur nga sipërfaqja e tokës që nuk ka qëndrueshmëri. Vërtet një përshkrim, krahasim mjaft i mrekullueshëm. Pra, i fjalës së mirë me pemën e mirë dhe fjalës së keqe me pemën e keqe. Fjala e mirë është të aftë të ndërtoj dhe të forcoj marrëdhënie njerëzore, kurse fjala e keqe mund të jetë shkak për prishjen e tyre. Fjala e mirë ka ndikim pozitiv në shpirt, ndërsa fjala e keqe mund të jetë si shpat që pret lidhjet dhe shkatron marrëdhënie. Allahu i madhruar e ka veçuar njeriu ndaj krijesave të tjera me mirësinë e të folurit dhe të shprehurit. Pra, Allahu e ka mirësuar, e ka bekuar njeriu, pra me mirësinë e të folurit dhe të shprehurit. Prandaj duhet që njeriu ta njohë vlerën e këtij bekimi të madh, pra bekimi të folurit dhe të shprehurit, dhe ta përdor atë në mënyrë që të kënaq krijuesin e tij, Allahun fuqiplot. Nëse e përdor pra për ta kënaqur Allahun, atëherë fjala e tij është fjalë e mirë. Fjala e mirë është një energji e fuqishme që çdo njeri mund t'ja jap një tjetri. Ajo vepron me magjinë e saj
duke e ngritur dëgjuesin në shkallët më të larta të lumturisë. Pra kur bisedon me një person tjetër me fjalë të mira, ti përçon tek ai energji pozitive të fuqishme dhe ai lumturohet shumë kur i flet me fjalë të mira, me fjalë të bukura. Fjala e mirë është një forcë shtytëse për njeriu drejt përparimit, suksesit, këmbguljes dhe larg dëshpërimit. Pra, fjala e mirë e largon dëshpërimin nga njeriu. Të gjitha këto janë prej efekteve magjike të fjalës së mirë. Allahu fuqiplot në Kur'an thot: "Thuaj ju robëve të mi, të thonë atë që është më e mira." Ajeti gjendet për në surën Isra, ajeti 53. Pra, Allahu na e urdhëron profetin dhe i thot: "Thuaj ju robëve të mi", pra të gjithë njerëzve, të thonë atë që është më e mira, pra të përzgjedhin fjalën më të mirë kur komunikojnë me njëri tjetrin, kur bisedojnë me njëri tjetrin, kur flasin me njëri tjetrin. Në Islam, fjala e mirë konsiderohet si sadaka dhe njeriu shpërblehet për të, pra, për fjalën e mirë. Mirë po, të folurit pa mas, pa mendim, sidomos për gjëra që nuk na përkasin, është shkak i shumë mëkateve dhe i sëmundjeve të zemrës. Pra ku flasim pa menduar, flasim shumë, por pa dobi, flasim për gjëra që nuk na përkasin ne, duke futur hundët tek jeta të tjerëve. Pra këto janë shkak i shumë sëmundjeve dhe i mëkateve. Në të njëjtën kohë, heshtja e urtë dhe fjala e përmbajtur janë cilësi që e pastrojnë zemrën dhe e afrojnë njeriu pranë Allahut dhe pranë njerëzve. Kurani i shenjtë dhe suneti i bekuar i profetit Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe suneti e ehli bejtit të tij të pastër, paqja qofshin mbi ta, flasin për fjalën dhe ndikimet e saj në jetën e njeriu. Kurani dhe suneti na udhëzojnë dhe na mësojnë se si të flasim dhe si të komunikojmë me të tjerët. Për shembull, Allahu fuqiplot në ajetin 83 të surës Bakara thot: "Wa qulu linasi husna", u thoni njerëzve fjalë të mira. Ndërsa në ajetin 125 të surës Nahl, Allahu i madhur thot: "Thirr në rrugën e Zotit tënd me mençuri dhe këshill të bukur", pra fjalë të bukura. Dhe diskuto me ato, bisedo, komuniko, flit me ata pra në mënyrën më të mirë, jo në mënyrën e mirë, por më të mirë. Pra përdor ato trajtën pra sipërore për zgjidh fjalët më të larta, më të mira, më të bukura, më të ëmbla, kur të thirrësh të tjerët në rrugën e Allahut fuqiplot. Dhe jo të përdorësh ashpërsinë, dhunën, egërsinë, pra kur të flasësh me të tjerët duke i ftuar në rrugën e Allahut fuqiplot. Hadithet e ardhur pra nga profeti dhe ehli bejti që flasin për fjalën dhe ndikimet e saj në jetën e njeriu janë të shumta dhe na sqarojnë pra ndikimet e saj në jetë. Në një hadith të profetit Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, thuhet:
çdo fjalë që del nga biri i Ademit është kundër tij dhe jo në favorin e tij, përveç se kur fjala është urdhër për të mirë, ndalim nga e keqja ose përmendje e Allahut fuqiplot. Pra çdo fjalë që del pra nga biri i Ademit, thot profeti, është kundër tij dhe jo në favorin e tij, me përjashtim të fjalëve që thuhen për kur e urdhëron një tjetër për të mirë, e ndalon nga e keqja dhe kur përmend Allahun fuqiplot. Të folurit e tepërt e dëmton njeriu. Për këtë, prisi besimtarëve Imam Aliu paqja qoftë mbi të, ka thënë: ruhu nga të folurit e tepërt, sepse ai zbulon nga të metat e tua ato që ishin të fshehura dhe zgjon kundër teje armiqt që ishin të qetë. Pra, njeriu kur flet shumë, gabon dhe zbulon të fshehtat e tij, të metat e tij, të këqijat e tij. Po ashtu me një fjalë, njeriu pra mund të zgjojë edhe armikun e tij, i cili është i qetur. Në një hadith tjetër, Imam Aliu paqja qoftë mbi të, ka thënë: të folurit e tepërt dhe të pavlerë, pra sjell turp dhe poshtrim. Pra kur flet tepër, pra këto të folurit e tepër sjellin turp dhe poshtrim për atë njeri. Ne duhet të flasim vetëm kur është vendi dhe nevoja për të folur, siç i ka thënë Imam Huseini paqja qoftë mbi të, Ibn Abbasit, Allahu qoftë i kënaqur me të, i ka thënë: mos fol për atë që nuk të përket, sepse kam frikë se do të ngarkohesh me mëkate. Sa të shumt janë sot njerëzit që flasin për gjëra që nuk i përkasin. Ata nuk bën asgjë tjetër vetëm se ngarkojnë vetat e tyre me gjunahe, me mëkate. Më pas Imam Huseini thot: dhe mos fol as për atë që të përket, nëse nuk gjen vendin e duhur për fjalën. Pra nëse nuk është vendi i duhur për atë fjalë që duhet ta thuash, mos fol, thot Imam Huseini. Sepse, siç thuhet në një proverb arab, li kulli maqamin maqal. Pra në çdo vend ka atë fjalën e vet. Sepse nuk mund t'i flasësh një bujko, ta marrësh t'i flasësh teoritë e filozofisë. Bie fjala për shembull. Ati fliti me atë gjuhën e tij, me gjuhën më të thjeshtë. Hadithet na thonë se të folurit e shumt e vdesin zemër. Për këtë, prisi besimtarë Imam Aliu ka thënë: kush flet shumë, gabon shumë. Kush gabon shumë, i paksohet turpi. Ati që i paksohet turpi, i paksohet devotshmëria. Kujt i paksohet devotshmëria, i vdes zemra. E kujt i vdes zemra, hyn në zjarr. Allahu na ruaj të gjithë. Gjithashtu, hadithet na thonë se të folurit pa përmendje të Allahut ashpërson zemrën. Pra ti të flet, njeriu flet gjithë ditën, apo dhe ndarë, 14 orë, 12 orë, 10 orë, por nëse nuk e përmend Allahun në bisedën e tij, në fjalët e tij, zemra e tij ashpërsohet, siç thuhet në një hadith të ardhur nga Hazreti Isa alayhis salam, i cili ka thënë: mos e teproni me të folur për gjëra që nuk janë përmendje Allahut, sepse zemrat e tyre bëhen të ashpra,
por ata nuk e kuptojnë. Pra ata njerëz që bisedojnë gjatë dhe nuk e përmendin Allahun, zemrat e tyre pra ashpërsohen, por ata nuk e kuptojnë që zemrat e tyre janë të ashpra. Të folurit janë mjeti i njohjes. Siç thot Allahu i Madhëruar në ajetin 30 të surës Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, dhe do t'i njohësh ata në mënyrën e të folurit të tyre. Pra, të folur është mjeti i njohjes. Ndërsa Imam Aliu paqaqoftë të ka thënë, flisni që të njiheni, sepse njeriu është i fshehur nën gjuhën e tij. Pra flisni që të njiheni, thot Imam Aliu, sepse njeriu pra është i fshehur nën gjuhën e tij. Të dashur vëllezër dhe motra, si fjala e mirë, ashtu edhe fjala e keqe, kanë ndikimet e tyre në jetën e njeriu. Ndikimet e fjalës së mirë janë: së pari, fjala e mirë ndihmon në ndërtimin e besimit dhe forcimin e lidhjeve shoqërore midis individëve, qoftë në familje, në punë apo në shoqëri. Së dyti, në kohë të vështira një fjalë e mirë mund të lehtësojë ndjenjat negative dhe të ngrejë moralin e personit. Së treti, fjala e mirë është një mjet efektiv ndikues për zgjidhjen e konflikteve dhe për pajtimin, pasi ndihmon në qetësimin e shpirtit dhe afrimin e pikpamjeve. Pra, nëse dëshiron pra të pajtosh në mes njerëzve, të flasësh pra me fjalët më të mira në të dy palët. Së katërti, fjala e mirë pasqyron një këndvështrim pozitiv për jetën dhe ndihmon në përhapjen e shpresës dhe të optimizmit në mesin e njerëzve. Së pesti, fjala e mirë është çelës për zemrat. Ajo fik zjarrin e armiqësisë dhe të urrëties, qetëson shpirtrat dhe i bashkon ato. Ndonjëherë fjala e mirë sundon mendjet dhe ndjenjat e njerëzve. Së gjashti, fjala e mirë është e vlefshme për çdo kohë dhe vend dhe nuk ka nevojë dhe për fjalën e mirë pra ka nevojë si fëmia, nxënësi, nëna, babai, bashkëshortja, ashtu edhe punonjësi, drejtuesi, zyrtari, mësuesi, nxënësi, i pasuri dhe i varfër. Pra të gjithë njerëzit kanë nevojë për fjalën e mirë. Dhe jo vetëm një grup i caktuar njerëzit. Njerëzit janë të gjithë të etur për fjalën e mirë. Në çfarëdo lloj pozite pra qofshin, sepse fjala e mirë, fjala e bukur arrin në zemër pa ndërmjetës dhe pa leje, depërton vetë në thellësi të zemrës për fjala e mirë, fjala e bukur. Edhe profeti ynë i dashur, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, ishte fjalë mirë, fjalë butë, siç thot Allahu i Madhëruar në ajetin 159 të surës Ali Imran, sikur të ishe i ashpër dhe i vrazh në zemër, ata do të ishin shpërndar rreth teje. Por profeti ishte fjalë mirë, fjalë butë dhe njerëzit pra qëndronin gjithmonë pranë tij dhe nuk largohesh. Dhe së shtati, ndikimi i shtat, fjala e mirë dhe logjika e bukur janë çelësi i zemrave dhe i mendjeve. Kush i zotron ato, ati i hapen shumë dyer të mirësisë. Ndikimet e fjalës së keqe janë, së pari,
Fjala e keqe mund të jetë shkak për ndërprerjen dhe shkatërimin e marrëdhënieve familjare, fisnore, sociale, shoqërore, marrëdhënieve në punë, në shoqëri, pa duke krijuar largim dhe armiqësi e urrëtie ndërmjet njerëzve. Së dyti, fjala e keqe mund të shkaktojë plagë të thella shpirtërore dhe të ndikojë negativisht në vetbesimin e tjetrit. Plaga e fjalës është më e madhe dhe më e thellë se sa plaga e armës. Së treti, ndikimi negativ i fjalës së keqe është sepse fjala e keqe pasqyron një këndvështrim negativ për jetën dhe ajo ndihmon në përhapjen e dëshpërimit, zemrimit, frikës dhe pesimizmit. Së katërti, në Islam, njeriu mund të ndëshkohet në këtë botë dhe në botën tjetër për fjalën e keqe. Prandaj të kemi kujdes. Të dashur vëllezër dhe motra, fjala është një marrëveshje nderi. Sa e sa fjalë ka ngritur një njeri, e sa fjalë të tjera e kanë ulur vlerën e një njeriu tjetër. Edhe pse njeriu vdes, fjala nuk vdes, ashtu si nuk vdes as ndikimi i saj në mesin e njerëzve. Një nga shembujt më të qartë për këtë është prania e fjalës së Allahut, e Kuranit të shenjtë dhe fjalët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali në mesin tonë. Fjala ndonjëherë çon në vdekjen e një personi, ndërsa një tjetër mund të fitojë një jetë të re përmes kësaj fjale. Pra kur i thuhet dikujt pra një fjalë mirë mund ta rijetësosh atë njeriu. Fjala gjatë gjithë historisë e njerëzimit ka hapur pra, ka shliruar vende, ka mundur ushtri dhe njerëzit kanë hyrë në Islam në kohën e profetit përmes fjalës. Kurani është mrekullia e të dërguarit ton fisnik dhe ajo mrekulli bazohet në fuqinë e gjuhës e të fjalës për të depërtuar në mendje dhe zemrat e njerëzve. Ky ishte sekreti pra, i mrekullisë së Kuranit përballë një populli të njohur për elekuencën dhe bukurinë e të folërit, madje përballë fisëve më të shquara për elekuencën e tyre në atë kohë, në kohën e zbritjes së Kuranit. Shpeshherë sociologët thonë se fuqia e fjalës mund të tejkalojë çdo forcë tjetër që ka zbuluar njeriu, si energjia elektrike, energjia atomike, bërthamore, sepse fjala prek shpirtin, mendjen dhe zemrën dhe ndikimi i saj është i madh, pasi ajo e nxit trupin për të vepruar ose për të reaguar. Ndërsa forcat e tjera ndikojnë vetëm tek trupi dhe mund ta shkatërrojnë atë, por nuk e arrin pra fuqinë që ka fjala në ndikimin e saj. Të dashur vëllezër dhe motra, çdo fjalë që ne flasim na shënohet, na regjistrohet, siç thot Allahu i madhruar në ajetin 18 të surës Qaf, ma yalfidh min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dhe për çdo fjalë që ai thot pra njeriu ka pranë vetes një mbikëqyrës të gatshëm për ta shënuar atë, pra për ta shënuar fjalën. Askush të mos mendoj, sepse është një thënie që thotë fjalët i merr era. Nuk i merr era. Fjalët regjistrohen. Bazuar pra në këtë ajet, në ajetin 18 të surës Qaf,
të kësaj thënie të Allahut, duhet të jemi të kujdesshëm ndaj fjalëve tona, sepse një fjalë pra është e aftë të ndërtojë njeriu dhe një fjalë është e aftë ta shkatërrojë atë. Një fjalë mund ta çojë njeriu në xhennet dhe një fjalë mund ta hedhë në thellësinë e xhehenemit. Një fjalë ndërton shtëpitë tona dhe i begaton ato, ndërsa një fjalë tjetër i shkatron dhe i çon ato drejt përçarjes dhe shkatërimit pra. Një fjalë na fut në fenë e Allahut dhe një fjalë tjetër na nxjerr prej saj. Dhe vërtet pra fjala është e aftë të ndezë edhe lufta, edhe të vras e të presë. Shohim sot fatkeqësisht për një fjalë të rinjt nuk durojnë njëri tjetrin, dhe arrin në fund për vrasin njëri tjetrin, plagosin njëri tjetrin. Fatkeqësisht sot shikoj pra përdoret një fjalor banal në mesin e njerëzve, të rinjve dhe të rejave. Po bëni kujdes se të gjitha fjalët tuaja shënohen, regjistrohen dhe nesër do t'jepni llogari për çdo fjalë që thoni nëse nuk pendoheni. Pra askush të mos thotë pa të mos mendoj se fjalët i merrerat nuk janë të regjistruar, gjithçka është e regjistruar. Prandaj pra njeriu i mençur duhet të flasë fjalë bazuar në dije, ose të hesht me urtësi. Duhet që fjalët tona të burojnë nga zemra dhe nga intelekti, dhe jo nga tifozllëku, euforia dhe fanatizmi verbues. Imam Aliu paqja qoftë të ka thënë, fjala e njeriu është peshorja e mendjes së tij. Ndërsa profeti Muhammed ka thënë, kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le të flas mirë ose le të hesht. Qofshin për atyre pra që flasin vetëm fjalë të mira. Allahu na mundësoft të jemi në rrugën e tij, zbatues të fjalës së tij dhe të sunetit të profetit Muhammed. Allahu na ndërqoftë jetën me dritën e Kuranit, qofshim gjithmonë për fjalë mirëve dhe larg fjalëve të këqija. Allahu ju ruaj ju, familjet tuaja, kudo që t'jeni inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.